Përfundimisht këta janë të sëmur mendor. Ardi Gjebrea revoltohet ndaj serbve dhe mbron Angela Peristerin. Angela Peristeri do të na përfaqësoj këtë vit Shqipërinë në Eurovision me këngën Karma. Një prej paraqitjeve të saj për para mediave, Angela ka bërë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Shqiponjën dy krenare si simbol i vendit tonë. Ky veprim i këngës shqiptare ka revoltuar dhe ka sjellë reagime edhe nga serbët, të cilët i dedikuan një artikull dhe sipas tyre, ky veprim u cilësua si provokim. Skandal në Eurovision, simboli i Shqipërisë së Madhe, një provokim i turpshëm përpara gazetarëve, ishte titulli i mediave serbe. Ndaj këtij artikulli ka reaguar i revoltuar edhe producenti i njohur Ardi Gjebrea, i cili i ka konsideruar të sëmur mendor. Në Instastory-n e tij ai ka publikuar një foto artikullin e medias në fjalë, krahas të cilës ka shkruar: "Përfundimisht, këto janë të sëmur mendor."